me këtë paketë nuk përfitojnë 97% e shqiptarëve, por penalizohen, ndëshkohen, dënohen 100% e shqiptarëve. Me këtë projekt, çdo shqiptar dhe gjithë shqiptarët do të paguajnë më shumë. E së fundi, kjo paketë fiskale buxhetore është qartasi kundër zhvillimit. Kushdo e kupton se tatim fitimi 15% pengon investimet për arritjen ekonomike dhe punësimi. Jo vetëm që nuk do të krijohen vende të reja pune, por do të shkatrohen, pra do të humbasin me mira vende pune ekzistuese. Kushdo e kupton se borxhi publik në afro 75% do të jetë rënues për ekonominë e sotme dhe të nesërmë, për brezin e sotëm dhe të nesërmë. Partia Demokratike është e përgatitur për betejën ballore me qeverinë Rama Meta për paketën fiskale dhe buxhetore. Ne do të bëjmë betejën tonë parlamentare për të treguar gjithë rrezikshmërinë e kësaj pakete, si për njerëzit, ashtu dhe për sipërmarrjen dhe ekonominë. Por ne do të bëjmë të mundur po kështu atë që qeveria nuk deshi dhe nuk do që ta bëjë, të drejtën e grupeve të interesit tonë fjalën e tyre, të drejtën që qytetarët të dëgjohen dhe të shprehin mendimet e tyre. Prandaj do të denoncojmë procesin antiligjor të errët dhe të mbyllur qeverisë lidhur me këto dy paketa të rëndësishme. Duke nisur që nga dita e nesërme, Partia Demokratike do të organizojë seanca dëgjimore me grupet e interesit në mënyrë që shqetësimet dhe propozimet e tyre të jenë të hapura, transparente dhe të përcjellen kuvend nga opozita demokratëve. Ne do të paraqesim po kështu propozimet tona. Propozime që në bindjen tonë mund të evitojnë recesionin që i serviret bashkë me këtë projekt buxhet të qeverisë.